Fluksi i lartë i pacientëve të vegjël në urgjencën e pediatrisë në QSUT ka bërë që Ministra e Shëndetësisë të hapë shërbimin 24 orësh në 3 qendrat shëndetësore në Tiranë. Ministra Olgerta Manarsteliu pa nga afër situatën në pediatri, u informua dhe me problematikat që hasin për shkak të fluksit, mjekët dhe prindrit e pacientëve. Edhe pse një periudhë pazakonte vitit, pikërisht për shkak të këtij fluksi, të hapi 3 qendra rehidrimi në Tiranë, në qendrat tona shëndetësore, të cilat janë në kushte shumë të mira me personel të kualifikuar, sigurisht do të mbështeten nga personeli i Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza. Gjatë vizitës në pediatri, Manasteliu kërkoi prindërve që për rastet që nuk janë urgjente, të paraqiten në qendrat shëndetësore aty ku shërbimin mund ta marrin edhe më shpejt. Po marrim këto masa pikërisht për të lehtësuar prindrit në trajtimin e rasteve të fëmijëve tyre të cilët kanë problematika të virozës së stinës. Është shumë mirë që prindrit të ndërgjegjësohen për të marrë shërbimin tek mjeku i familjes, te pediatri në zonën dhe në lagjen e tyre, sepse shërbimi afër vendbanimit është shumë i thjeshtë, është më i shpejtë, më i aksesueshëm. Gjatë ditëve të fundit në shërbimin e urgjencës pediatrike janë paraqitur rreth 1200 pacient, një fluks shumë i pazakont, i përballur me shërbim të përforcuar nga mjekët dhe infermierët e këtij shërbimi.